Shira të rëmbyeshëm kanë shkaktuar përmbytje në shtetin australian New South Wales dhe kanë çuar në evakuimin e banorëve në disa zona. Zonat të mëdha të shtetit u përmbytën gjithashtu, ndërsa të tjerë janë nën kërcënim për të mbërmbytur, bëjnë të ditur mediat lokale. Shirat janë shkaktuar nga lëvizje e sistemit të moti për te jugut dhe zonave qendrore të shtetit. Rrugë të shumta janë mbyllur dhe një port në perëndim të Sydney është gjithashtu në rrezik. Në New South Wales, situata është shumë serioze, rreth 75% e shtetit është e prekur nga përmbytjet ose e përmbytur, ka deklaruar një zëdhënës i emergjencave civile. Shiu i rrëmbyeshëm ka qenë një eveniment i jashtëzakonshëm pasi në rallë herë shojmë rreshtje të këtyre përmasave në këtë pjesë të shtetit, ka shtuar ai. Gazeta The Age raporton se Canberra është prekur nga 53 mm shi në 24 orë, krahasuar me një mesatare mujore prej 50.7 mm. Evakuimet janë urdhëruar në të paktën 4 zona të New South Wales, përfshirë Kumën, ku dy porojnë janë në prag të dembushjes dhe vëshimit. Stacioni meteorologjik ka deklaruar se disa zona në këtë shtet mund të përfshihen nga 100 mm shi gjatë ditës së njëjtë dhe ka parë lajmëruar përmbytje të reja në ditët e ardhshme. Pjesët veriore të shtetit dhe zonat jugore në Queensland u prekën gjithashtu nga reshe dhe përmbytën muajin e kaluar.